Tira? Jo, kaka Lulja. Kemi ndetur rreth 8 muaj. Pas 8 muaj? 7-8 muaj njohje, po. Si o zhjithë ke? Po. Po ku ishe sytë, mos, e peti 8 muaj. 8 muaj? Jo, në fakt, e di përse se problemi... Po ma shikoni pak, 8 muaj dilnit? Jo, kemi dalë për rreth 2 muaj, po shumë rallë. Dhe pastaj ishte problemi që shëllohan muaj të verës, sezon vere, këpëtan? Edhe dhe bënd të i dorin? Mande të mordja, po kush dorin dhe pa dalë me jale në dhërmi? Do me ndeo është. Dëm 3 muaj pushime dhe pastaj... Tash me që po e marë për burë 21 vjetës, le të asjoj dhe verën e fundit. Po, lere të asjoj verën e fundit all-in, shumë i bravo. 20 vjetës, la, djetë, nga Marika i me origin, korekt, 20 vjetës mjëllë në ka. Martu, djetë. E dhe pas 8 muaj, shumë. Po. Dollën. E konsiderove që të kishëm diçka bashkë, më thënë dhe rezultori. E konsiderove. E konsiderove. Jo, vla, se shqipë si e menojnë, të shqipë si e menojnë figurat publika. Më të në menojnë këshu figurat publika që... Skurtale. Jo, jo, sa t'i shkruash, du me thënë, direkt goca është... Po në përgjithësi kështë ndonë. Kam ne 8 muaj, vlejot! 8 muaj! 8 muaj! Rezik, po... Po në kështu ka ndonë ty se në përgjithësi kështu ndonë. Asta kryo, asti punë kimi katë. Po pra, po. Po është e gli goce veçanë, se në përgjithësi kështu ndonë. Që qanë këto figura publike, kur i të shkojnë dikujt në i goce, në i vajzë, sëse lodhen shumë. Edhe vajzë, sëse ja përtojnë, në? Se janë që kështu në ato që... Unë mendoj... Shaka ka lukë shpirt... Unë mendoj që tjesht kanë... Shtoj që i duar drokitje për e glin.